shikues të nderuar, mi në, në këtë emision të radhës Xhurmë Islame. Emisionin e kaluar kemi folur për xhamit monumentale, ndërkohë që në emisionin e sotëm do të flasim, do të përshëndrohemi tek xhamit e Malsisë së Prizrenit, secilat janë xhamit që kanë lënë xhurmë në trashëgimin Islame, cila është rëndësia dhe karakteristika e tyre. Për këtë çështje do të flasim sonte me studiuesin e trashëgimisë kulturore dhe Hoxh Enes Limanin. Mirëservet Hoxh. Mirësoj. Të, Mirë të rozë cilat janë disa nga xhamit të cilat kanë lënë xhurmë të pashlyeshme në trashëgimin islame, disa nga xhamit e Malësisë së Prizrenit. Bismillahirrahmanirrahim. Falënderuar qof Zoti selam mo qofshin mbi Muhammed Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Në emision në kaluam kemi specifikuar dhe kemi thënë se xhamit kanë luajtur rol të rëndësishëm në jetën e besimtarit, kanë luajtur rol të rëndësishëm në popullin tonë dhe të pakëtën ato që dihen kanë pas edhe si vend themelim melim janë bo i vendeve qyteteve që neve, sot jemi edhe i stë. Për ndryshe, malsia e prizrenit ose anasharit, ose ma konkretisht ish dragashi, sot ndahët në dy pjesë. Dikur atë të të nëmatë janë të gorës, dhe rreth tetë nëntë janë të trevës së Opojës. Në trevën e Opojës sot jetojnë 100% komuniteti musliman, 100% shqiptar dhe në trevën e Gorës janë shumica dërmuese e tyre, domethënë 99% janë të komunitetit musliman që i takojnë e pretendojnë vetën që janë të komunitetit bosnjak. Për këtë arsye edhe vendi ku jetojnë muslimant, pa dyshim që është i begatuat edhe me gjamija. Sot në qytet në trevën e opojës po edhe në trevën e gorës gati thuaj se sicili fshat ka nga një xhami mos tom edhe nga dy fshatrat që kanë pak hapësinë më të madhe ose që kanë numër të banorësh më të madh më të madh kanë nga dy xhami ka fshatra që janë dy fshatra me të njëjtin emër për shembull janë prej ty për në përmban për shembull fshati brut i madh dhe fshati brut i poshtë më thonë kështu na i lartë dhe i poshtë ose i madh dhe i vogël e cila të cilat kanë dy xhamia në mesin e këtyre ka edhe fshatra të cilat janë të mëdha, do vetë komuna si komuna e Dragashit është e formuar me krejtësisht e re, mirë po mëjo ato brenda vetës aktualisht i ka dy xhamia të cilat janë funksionale dhe në të cilat e, kryen lutjet, ibadetet, në të cilat falet namazi i rregull dhe në të cilat e, falen bajrame, teravi dhe të gjitha nevojat për të cilat është ndërtuar, është ndërtuar xhamia. Numër numër të madh, thashun unë, 8 madh diku po i bie rreth 30 ose 40 xhami prafërsisht 22-3 gjami sot ka në gjithë rajonin e Dragashit, lartë, mirë po prej tyre ka dhe që ka gjami monumentale. Neve ato që bon e bonë e ti pytje, sot do të flasim për njënën prej gjamiave, po që po që është ma vjetra në Kosovë, uh -huh. mirë po që është edhe ma vjetra në rajon. Po flasim pa, për gjamin dhe? e fshatit Mlik. Mlik fshatim nik gjendot në pjesën e anës së gorës, si dalish në krahun djath e djathtë prej qytetës së Dragashit, fshati i dytë që vije me radhë është fshati Mlik dhe në atë fshat gjendet xhamia e cila është e vjetër pikrisht 100 vjet para se mufut perandoria osmane në trojtan. Pra, akoma hmm. pa ardhur për andërja Osmanë, ende pa ka pasur bo, gjami folim, në bandin tonë. Ende pa ubo beteja e famshme e Kosovës. E Kosovës 100 qimë pa. vjetë, para se më ubo beteja e famshme e Kosovës, gjendët gjamija e vjetër fix 100 qimë vjetë. Dëmë thonë, është e ndërtume në vitin një mi prafërsisht kështu në nëse nuk gaboj në statistika, dhe kjo gjami logaritet prej gjamive matë vjetra, jo vetë në Kosovë, po edhe në rajon. Fatmirësisht me ndohë që në atë ko ka qenë një ur, u dhe lidhse e trektarve këj vend, dhe pikër ishte edhe trektar të cilët ka nardhur prej Halepit të Siris, e ka ndërtu edhe e ka ndërtuar edhe kët xhami. Kjo xhami dimensionet i ka të vogla, krejtësisht do të thonë të vogla i ka, mirë po ka ndryshuar për gjatë historisë, ka ndryshuar për shkak se ka pas raste kur ka ra flaka, ka pas raste kur për shkak ndërtimeve që janë bën me llaçe dhe me gur, ka pas devime, domthonë mandena gjithmonë janë munduar me mirë mbajt, me rregulluar, me ndërtuar. Sot në këtë xhami është e hap për vizitor dhe prej themelimit të saj deri në ditët e, e sotme, domthonë nuk është ndalur se thirrur e zoni, nuk është ndalur se bori ibadet Zotit të dhe të gjitha obligimet që rrjedhin një musliman në raport me xhamin, do të thonë janë bërë të gjitha aktivitetet. Kjo xhami është e vendosur në lagjën Ogjina ose ndryshe Halebek, do të thonë ende e mban emrin e Halebit, do të thonë qytetit Halep të Siris dhe pikërisht në rrugën kryesore të fshatit Gjendat në gjendët në rrugën kryesore të fshatit. Para vetës e ka një qeshme, para vetës, domthonë e kanë një çeshme sigurisht se e, për kalimtar e rastit të cilët kanë kaluar aty na kanë shumë të mufunizuar me ujë të pijshëm, kanë shumë të mufunizuar për shkak të rrugtimeve të vështira që kanë pas në atko dhe kush e njeh rajonin e Dragaçit, është një vend i thepisur edhe është një vend e, zakonisht për me arritë ajo e ka, ka sfidat e veta Gjamia, dhe xhamia do ka plotsuar në mrenda vetit, në mrenda vetë vetës, ka edhe shadërvanin në të cilin merret abdes, po ashtu e ka edhe vendin sallatashin ose ku falet gjenazja dhe i ka pjesët përborëse të, të gjitha. Ashtë e tipit me tavon avant të rafshët, do më thonë aktuale mm -hmm. që ishë gjendet, dhe me ndohë që ashtu supozohet që edhe ashtu ka qenë. Diku në vitin 1822 me nohë që ashtë një plakë në të cilën thua që e ka rindërtuar Ahmet Aga, e ka rindërtuar, mirë po pikrisht edhe natë plakë jepët edhe e, vitin 289, do më thonë viti i themelimit, e ku më gatru me më fillim atje, 1239, që thash, 1289 jepët edhe viti i themelimit të ndërtimit të kësaj i gjami, do më thonë, kjo gjami që është ndërtuve. Kjo po i bje që si mas viti 688 Hijri, do më thonë është ndërtuve kjo gjami. Më të tje, si ma supozimeve, me ndohët që në këtë vend, do më në gjamin e mlikës, ky fshat e ka pranu islami në përmjet të rektarve, dhe është zgjenue në gjithë trevan e dragashit, është zgjenue me nga dal nga dal, fashta da njërë është vend të i pa rritëshëm, do më është i thepisër pa. me vështirësi e arritur, dhe me ndohët që gjithë populli e jasaj kohë, e ka pranuar Islamin dhe e kanë bërë shërbesat e tyre në këtë xhami. Xhamia ka planimetri të domethënë katrore në salën e lutjeve kryesore ka planimetri katrore, ajo i përmanë për masat 7 metër e 30 santin një një drejtim, dhe në drejtimin tjetër është 7 metër, do më thonë është paraforsisht katrore, sala kryesore, ka mafilin, vendin ku falen, gratë, sigurisht se ka dhe kursin ku ma atë ligjerata, po ashtu e ka dhe hudban në të cilën imami e je bëvajzin e ditës së gjuma. Prej, me ndohet që kubrëja e mërenë ajo që folëm është 744 cm, do më hanë është një kupol e mërenë andaj edhe hajati dhe plan, plan një ka drejtë këndshë domthon edhe hajatin, edhe planimetrin e ka drejt konç. Un ku pas fatin muafrua afrua edhe më pa, në ditët e sodit domthon uh, murat janë ndërtuar me material modern, ose hyj më pas po me material modern, kjo jep me kuptuar se fatkeqësisht uh, për edhe përkundër kundër është në nëmbrojtjën e monumenteve aktualisht të përkoshme, ende nuk ka ndoni investim më njërë direkte prej institucioneve adekuate që meren me këtë punë, dhe investimin uh, direkt e bojnë vetë populata vendore, herë masere e rënëvojnë për nevojat e veta. Sot uh, dritarët e saj janë krejt të vume modernë dhe mënë prej plastikës mirë, po si vend uh, dihet historikisht edhe dihet uh, gjurëmët e saj gjendën aty se është në mesin edhe varezave të vjetra, mm -hmm. të cilat dajtojnë ndoshta 7-800 dheri nimi vjetet vjetra, të cilat dhe të cilat uh, është ndërtuar aty xhamia dhe të cilën në vend në të cilën edhe janë vorrosur ë njerëzit të cilët e kanë ndërtuar, po ashtu në diku nëse nuk gaboj mbrapa luftës është miratuar edhe dhe është vërtetuar po ashtu prej shtetit sirian atë në marrëdhënie të mira është ndërtuar është miratuar ë që kjo familje që e ka ndërtuar pikrisht janë prej atit të vendit të Alepit të Siris, të cilat e kanë ndërtuar kët xhami. Aktualisht xhamia është funksionale, i kryen gjitha obligimet, mm -hmm. ë, është e hapur, do të thonë nuk është e mbyllur, kur po them është e hapur, kemi më pas raste monumente jo të trashëgimisë islame, të cilat janë në mbyllur, shkosh kërkosh me të hap xhamin, kishën ose një objekt tjetër dhe kërkosh nuk ta hapun. Mm -hmm. Fshatarët janë të të, të gëzuar për vizitat që i bëjnë njerëzit. Ka vizitorë, vizitorë, sigurisht sigurisht që ka vizitor, sidomos ata të cilët e din pak a shumë historinë, po besoj që tash edhe me njoftimin e popullatës për këtë punë kanë kanë pasë pas vizitim, ja vlen për me vizitue fshat jo piktoresk, vend jo pitoresk edhe shef ajrin madhështia dhe gjitha ato që e, e përbojnë këtë rëthin, jashtë zakonisht japin një, element të bukur kësaj gjamije e cila me të vërtet. Minarja sigurisht që është të ndërtu me prej materialeve moderne, dhe nuk kalon, si mas parametrave të mija, nuk e kalon 20 metrëshin në lartësi, me gjitha ton është mrenda sa e kuadrat që i plëtson nevojat aktuale të fshatit në fjalë ose fshatit të quajtur mlik. A mund të restaurojë që të rikëthejët ajo pamja që ka pas dikur në fillet e ndërtimit saj? tash të largohen këto materiale moderne nëse mund të thosë. Tash nashku. e gjitha, domethënë se nuk është ndërtimi mendohet se prej vitit 1289 dhe deri kur është ka pasur disa herë ndërhyrje, mm -hmm. domethënë ka pasur neve nuk e dim sakt. Domthon çysh kanë ndodhur për pos pa, planimetris pa ka shumë që e dim, nuk e dim sakt se që, sh, që shka qëndruen të kalumën, me gjitha to, e, her masere aty janë, ka gjurëmët e rujt me janë, dhe me thonë plakat, e, vendet, gurët, në të kalumën, sigurisht se kupolat nuk, e, e, kulmet nuk janë, kan, nuk kanë qenë bulume me me ceramik të si sot që i kemi, mirë po kanë qenë njifët ajo si trefë dhe gjitha shtëpit e, për rrath njifën për shkak të mbulimit me rasa të neve, që thëmë me rasa pa. të gurit kanë qenë mbulume edhe mirë trënditme dhe mirë rregullume. Po, çfarë janë xhamit tjera që kanë një rol të rëndësishëm në trashëgiminë islame? Janë ndërtuar ato po ashtu para periudhës së perandorisë osmane apo më vonë me ardhen osmanëve. Neve po fol ne kur fol kur folëm për këtë xhami folëm po, që ishte karakteristikë unike që është ndëtu para po, ndërhyrjes së perandorisë osmane. Që këtu neve pra ka mendoj xhami edhe para ardhes së perandorisë osmane. Po, po folim që në trevat shqiptare sidomos në skelet rrëdhë bregdetit, mm -hmm. do më rrëdhë bregdetit, xhamin që janë ndërtu me datat e tyre janë pa të panjohshme për shkak të vjetërsisë shumë të vjetër. Uhum. Dhe kjo jep me kuptuar që tregtarët e atëshëm të asaj kohe kanë depërtuar në trojet tona uhum. dhe për shkak të tregtisë së ndershme populli jon ka pas atakimet e para me islamin, me fen islame, të cilët edhe ka ka pasur para se marr perandoria osmane, ka pasur musliman brenda trojeve tona. Mirpo jo numri numri i atyre që do të bëhen shekullin e 17, shekullin e 16, pra. në të cilën do të marrin masovikisht edhe do ta pranojnë edhe do ta pranojnë pra. Islamin. Për xhamive të tjera që kanë ardhur brapa perandorisë osmane, është edhe një xhami shumë e rëndësishme me një vend të jashtëzakonshëm. O është pa. vendi në të cilin edhe unë kam preardhjen, është te -te -te? fshati, po ose po thonë qyteza, ish qyteza Zinova, mm -hmm. ose fshati aktualisht i cili e ka emrin uh, fshati Bresan. Mm -hmm. Uh, Ky emër i përshtatet më shumë kurse fshati e, e, emrohet edhe me emra të ndryshëm, uh, për po shembull në kohën e pushtimit serb është emruar me emrin Brodosavc, uhum. Mm -hmm. i cili nuk nuk ka kurfar lidhje me me atë vend, po emri vjetër i këtijt, kësaj qytese që ka qene përbome prej fshatit Bresan dhe prej fshatit Begaj ose Kuklibeut, mm. kështu më paraforsisht sot e ka emrin, këto dyat e kam bo një qytes e cila ka pa stridje deri në rafshimen e fshatit Buzes. Do mon, ka qenë një një qytet e, e madhe jashtëzakonisht dhe e cila ka pasur një jetë në vazhdim. Mirpo nuk dihet pse i është humbur emri Zinova dhe pse ka ardhur. Ka supozime, më nohet se prej supozimeve të ndryshme pse ka ardhur deri te zhdukja emrit, sepse është një në format kushtimisht po them në këtë rreth që kur i kap fëmijë të një një, një shkrepje ose një, një lëngjyrë ose një, një smundje në të kalumën që e konë, nëse ka pas emrin, për shemë Lahmet, ma nuk e kanë thirë me atë emrin, e kanë thirë me emrin tjetër, nëse më leot me thonë pa. një farloj bestytnije, e kanë thirë me, me emrin tjetër për shkak që e kalumja ja një ma letë ngellet në mbra, pa letë mm. fillon kretë një dishka rehe. E edhe me nëhoj që fshatërat ose zinovën e vjetër e ka kapur në atë ko një smundje gjithë qytezën e cila ka qenë mortaja besohet dhe e cila ka bon gërdin dhe mënohet mm. se dy vjet mbrapa asaj smundje mo nuk është lind dorasni fëmijë dy vjet nuk ka lind as një fëmijë as djalë as vajz, për shkak të lodhjes, pa. për shkak që kalon pasoja. Dhe mbrapa kanë filluar me lind fëmijë mbrapa dhe për këtë arsye më novat që njëna prej aty në rasteve Ksa edhe ane, edhe, kanë ndryshuar njëna prej spekulimeve, teori, domethënë teorive që është ndryshuar. Po ndryshe, Kuklibeu është një feudal jashtëzakonisht i pasur. Mm -hmm. Feudal i vendit, domon është opojar. Mm në parëordha cuclibeu Mehmet Cuclibeu është ai i cili jo zakonisht ka dhënë kontribut të madh jo vetëm për këtë rreth por ka dhënë kontribut të madh edhe në për qytete tjera uhum. edhe defternomat ose vë shkrimat e vjetra që kanë lënë sot janë aktuale, do të thonë ende gjinda në tona dhe neve e dim se çka ka në to. Kët xhami e ka ndërtuar në shekullin 15, po jo nuk është e mjaftueshme vetëm kjo xhami. Do të thonë ai nuk është mjaftuar vetëm me kët xhami. për spekulimeve të ndryshme mendohet se kur e ka emëruar B Bej, Beller ka bon, Beg e ka bon sultani, me ndohët që pozitën që e ka vendos tu me qëndru sepse ka mujtë me qenë edhe në Prizan, sepse me ndohët që ka qenë për komplet trejve në Prizanit edhe Malsis, thua se ka pasur edhe s'mundjen e mushkrive, dhe për këtë arsue ka përzgjadhur me qëndru e lartë, është një vend ku kulon një lumë në mesë të fshatrave, Mandena është një vend i mbuluar me pisha, është një vend jashtëzakonshëm i freskët, edhe ndryshojnë temperaturat prej qytetit Prizrenit lart, po them me 5 gradë, ndoshta në Bromje dhe me 10 gradë, definitivisht mundën me ndryshuar dhe jashtëzakonisht është një vend ku gjasht një rati dhe paqe. Mm -hmm. Është interesant se me ndërtimin e kësaj xhamie që është ndërtuar fshatit i ka dhënë frymë ndryshme. Po, Mon, i ka dhonë një frymë krejt me krejt. Por që e ka ndërtuar këtë xhami e cila i ka parametra 12 12 metra 5 cm dhe me njëonin kraj ka 13.50, ë uh, Kjo xhami domthon ka në mesin e kësaj xhamie ka qenë një mejtep, ka qenë edhe një banjo publike e vogël, të cilën nuk i diën sot xhumet, po mendohet se e kanë drejt edhe namaz xhahun, një xhami fushore me të cilën do të flasim më pas taj, e kanë ndërtuar në fshatin Buzes ose në rrofshin e fshatit Buzes. Okay. Për këtë arsye Mehmeti ba, baba e ka pas Hajredinin kurse Iliasin e ka pas gjysh. Andaj kjo familje nifët si familje që ka ndërtuar dhe Saraj, andaj ndër sot e kësaj dite ekziston Saraj. Xhamia i ka murë të rreth 1 metër trosha, e ka një minare që nuk i ka pas ma deri 18 me metrëshin, ka qenë, une kumë arrit me pa po që kur ka qenë embulluar dhe ka qenë sistemin e vjetër edhe me rasa, sot fatkeqësisht nga jo dora profesionale ndërtume, është ndërtu dhe është mirë mbajt prej fshatarve, ka marrë një pamje paka shumë moderne, dhe është prej gjamive e cila jeshtë zakonisht kanë zjerë hoxalar të mdhej, është prej gjamive cila, e cila vazhdimësie si për ka dhonë kontributën e vetë. Planimetria është tipi të jo kopular, është e tipit të katërujor, dhe më e ka, është në kande, dhe ka sigurisht e dritare dë vogla në gjithanën, diku me ndohë që i ka rrëth pesë më gjashtë më dritare kështu katër para katër mbrapa dhe nga katër në përkra afër e ka me, ktep, me dhe ky mektep është interesant se prej themelimit deri në ditët e sodit është me mekteve që më shumë ti kanë nxjerrur nxonse do të thonë vazhdimsi edhe në ditët e sodit nëse shkosh aty o xhallarte e aty vendit jashtëzakonisht bëjnë një punë të mahnitshme në këtë drejtim dhe të cilët e marrin islamin e marrin islamin gjallë në këtë drejtim andaj mendohet që Mehmet Kukliu për që ka qenë një feudal i cili ka bën të mira vendit vet dhe e ka do e ka urbanizue, është mundu me ndërtu, është mundu me me mirë mbajt edhe me i dhonë gjitha ato të, të mira që i ka dhonë, a i mbra vdekjes, sigurisht që ka investu, para vdekjes ka investu edhe në për qytete, po edhe mbrapa vdekjes me notë se i kalon 50.000 pa, para ari, do më dhonë lira i kalon për të mirat e për të mirat e komunitetit në përgjësi. Gjatë ka qenë gjallë, për shemëll, ka ndërtu mektebe, banja publike, ka ndërtu gjashtë gjasht mulinj, mandena ka ndërtu dy gjamin, vetëm qytetin e Prizrenit, një me zgjit dhe një që në gjasht mëllët dyqane i ka ndërtu e, përgjat, e përgjat qytetit për Kjo jep me kuptu e që të pare tonë kër e kanë pranua islamin, kanë dhonë gjithë shka që kanë pasë nga vetja për ngritjen dhe vlerën e institucionit xhamis dhe plus ja kanë bashkangjit edhe pjesët përcjellse. Nëse ka qenë një xhami, kimë gjetë shumë ofertë në mektep. Nëse ka qenë një xhami, kimë ne gjet ofertë shumë në banjë publike. Nëse kimë qenë kimë pas një xhami, sigurisht kimë gjetë ofertë në shadervon i çeshme, në domon kur e kanë bënë të mirë, kanë bënë me të gjitha të po, mirat. dhe, dhe, dhe të nuk kanë po nuk kanë kursyen këtë drejtim. Por këtë arsye vlen kjo me ditë edhe në ditët e sodit për gjithë neve të cilët e, thrasin veten musliman që kur të kërkohet nëpër xhamit tona diçka për me kontribu në ndërtimin e xhamive mos e shmangni. O është e mirë sepse kanë kuptuar shumë mirë rëndin edhe vlerën e institucionit të xhamisë në jetën e vet. Andaj edhe për kësaj xhami sot vetëm po me pa sot është e habiqme, po thomë unë lirisht, sot 20 o gjallarë që gjendën në mesin e 20 gjamive të për 20 o gjallarë jonë për eksajtreve. Preopoje, do mon, të zbritun preopoje që shërben. Nuk po flasim si në ne të ndryshëm që në vazhdimsi për gjatë historisë e kanë furnizuar qytetin e Prizrenit me rrethinat e veta, qoftë në rajonin e Hasit, qoftë në rajonin e Podrimës, qoftë rajone të ndryshme të Zhupës, i kanë e kanë mbuluar me o gjallarë të cilën në vazhdimësi i kanë zjarë. Andaj, edhe me këtebi, edhe kretë këto që i kanë ndërtu kënjeri vetëm që i ka bo, kalonë për mira të popullion jonë dhe kalon një gjumë të hatashme për gjithë këtë investim që ka bon që neve sot po e thrasim të rashkimi kulturore e cila është jashtë zakonisht mirë njohur në qarqët e aty në njohëzit të rashkimi kulturore. Ashtë në nëmbrojtjën e monumenteve të përkoshme dhe fatmjësish diku e, me datë mbrojtje, është fut në mbrojtjën e monumenteve të përhershëm, 925 e ka datë në thyje për 67, dhe që është fut në mbrojtjën e përhershme, e, mrenda oborit vetë ka dhe varezat e vjetrat të cilët janë varosur fshatarët e, e fshatit Bresan, po ashtu edhe fshatarët e fshatit Kuklibej. Po, Për e përmendët edhe fshatin Buzes, është edhe gjami aktiv fshati një prej gjamive daluara për nga në të rëshkimis islame? Para se të mërinjë të fshati Buzes, unë e përdojmë që kur të jemi të kukli me beu për të mira që i ka bon, pa dushim që kë njeri me mundësit e vetë edhe me kapacitetin edhe me domenin e vetë që ka pas, e, për pos investimeve të ndryshme që ka bon edhe në ditët e sotve shien gjurmet e, e mirësis ti, thash për posa xhallarve që ka sot ky fshat e ka dhe xhamin më të madh në Kosovë. Po xhamia më e madhe. Po xhamia më e madhe është edhe vetmja xhami që i posëdon katër minare po besoj që me një kërkim të vogël në internet, keni me gjithë gjamia e Mullare Gjepit, Rëgjep Ismailit, është gjamia madhështore me 4 minare, jeshtë zakonisht ka e, vend shumë dhe ka një kopsht mrekullushëm me gjithat mirat, sot kuj fshati ka 2 gjami, do mon gjamin e vjetër e cila prej themelimit dhe derin ditë në sotët, është jeshtë zakonisht e së të nëmbushme me gjemat. Nëse shkon në këtë gjami monumentale dhe futësh për me falë namazin e drejkës, nuk e di kisha një namaz xhumë ose namaz drekës. Po ashtu edhe xhamia e re që është moderne, e cila ka për masa të jashtëzakonshme, është e mahnitshme, është xhami popullore, kanë një kupolë të madhe dhe ka tri kupola, tri kupola të vogla, po besoj që përgjat emisioneve do të ilustrohen pa. edhe këto xhami, edhe këto xhami moderne. E, po ashtu e, ku prej të mirave që ka bën e ka zbatuar edhe në sunet pejgamberit sallallahu alejhi dhe që në kalumën e kanë ditë që falja namazit të Bajramit bëhet bon në vende publike, domthonë e, e ka kalumën që shtu ka qenë. Po. Domthon tash falën e për xhamia sepse ka numër të konsiderueshëm xhamiave. Do të kanë kaluar në shfalën në për shesh. Po falur në për vende ku publikja, janë të Për këtë arsye dhe fjala namaz xha rrat për presisë se sillla ka kuptimi me një vend ku hapt në krye të namaz, domthon në vend të në, në vend fushor. Edhe xhamia e namaz xhaut në buzës, po edhe xhamia e namaz xhaut në në Prizren, qytetin e Prizrenit, po ashtu janë xhami të cilat janë falur Bajramit. Kur ka festa e Bajramit, domethënë e kanë falur hap, kanë dalë në fushë edhe kanë fal. Dhe për këtë arsye xhamia edhe sot e kësaj dite gjendet në vendin e duhur, ka pas një investim nga CHVB-ja, domethënë është trashëgimi kulturore pa kufi, e cila ka investuar në këtë drejtim dhe e ka ringjall murët e trashat kësaj xhamis janë 70 cm, domon nuk ka kupo shkolla, nuk ka ka tavon thjesht. Është një xhami me kande, me katër kande, ka tre shkallë për të futur në vendin kryesor ku ka shtimi mami edhe dy safa ose eventualisht tre safa për mi prim andaj në fshatrat për radh që kanë qëndruar për mi prim në hapsinë e ndryshme. Gjendet po ashtu në rrethin e Zinovës, domethënë qytetës Zinova, andaj është ndërtuar me thashë një prefeudalit Shqiptarët me tre prej opoje me metë kukliut dhe për përskësajnë është i vendosur edhe një hytbe e vogël për ku i ma ligjerata, do më thonë, i ma mirë për gjatë këtune festave. Sot, fatkesisht, sot, fatkesisht, do më thonë, nuk mahat, nuk pa. mirë në bat, fatkesisht, po thonë, është e futme në nëmbrojtjën e monumenteve, për, për, përveç që investimi që ka vojtë CVB-ja, aty ma nuk ka pas në do një investim tjetër me karakteristik të veçantë, kjo xhami është ndërtuar pikërisht atër pasi është futur perandori Osmane dhe herë masere, do here thonë, ku nuk është shërbye me ku nuk janë shërbye bujqit e përrat që kanë qenë bujqit e asaj kohë e kanë fal doni namaz e kanë kry doni ibadet që e kanë pas në largësi të veçantë edhe xhamin kryesore për me kry ibadetet andaj xhamit si namaz xhau i buzezit edhe namaz xhau i prizanit ka të pakta

do Orman gjithë botën janë shumë pakta. Për këtë arsye edhe ka vlertë të jashtëzakonshme historike, edhe ka vlertë të jashtëzakonshme për qendsin me të cilën neve, me të cilën neve duhet të mu gëzuo edhe me pas knaçtë edhe me mirë mbajt atë rreth. Andaj, pa, edhe shka i skajdallon këto xhamijë oz me se janë cast pakta në në gjithë botën, me çfarë karakteristikash dallhohen nga të tjerat apo? Prej karakteristikave të veçanta se këto xhamijë nuk janë të mbulueme. Nuk kanë, domethënë nuk kanë. Kan shkanë... po, një planimetri prej tokës këtu na katrore, mandej mm -hmm. kanë një mur për para dhe një vend ku falet mi hrabi i mami, mm -hmm. e kanë një hytbet vogël dhe kaqë. Dhe mon nuk kanë asë nuk janë pa. tip me kupol, asë nuk janë tip me ta unë trafësut, ka, ka majtë koa mirë ose jo pa. mirë, e kanë shfrydzua për lutje për shi, e kanë shfrydzua për bajrame, e kanë shfrydzua për gjuma, e kanë shfrydzua për... Dhe mon lutje të ndryshme në të cilën e, i kanë bon banorte asaj koa. Për këtë arsu këto gjami jonë të veçanta dhe unike dhe Mesin e njëzve së trashëgimisë kulturore e din që e, është shumë e rëndësi me të cilën besimtarët janë krenuar dhe vazhdojnë të mukohen me me këtë punë të mirë që është bue. Bon. E lutim Zotin xheleshon që, që mund të ndërxhësue po shulzoi këtë emision që mund ndërxhësue banorët e kësaj treve që me fillua edhe me mirëmbajt atë vend me kultivua për të mira që këtë pasuri të trashëguar që e kemi bërë brez pas brezin mesin ton, edhe me pas rëndësin edhe vlerën me të cilën neve me një vend ku madhënot Allah zë gjelë pa dyshim që ka vlerë të rëndësishme edhe shpirtrore, më së folim më aspekt, në aspektin arkitektonik edhe më së folim në aspektin e, me të cilën neve do të abëjmë edhe vend vizitor një dit për, për, për vizitor të ndryshëm të mundë qëmë, kuri ka artë rendi me investu edhe cëhë dhe bëja në Kosovë, më në më pse mos marr edhe vizitor të ndryshëm ose mos më, më, më bën në destinacion turistik për me pa tjere, më pa tjerat, e mos tom edhe për më shfrytzuë për faljen e namazeve të bajrameve, lutjeve të ndryshme. Falënderoj shumë ne hoc. Ju falenderoj të juve. Të ndrohet të rishikues, ky është emisioni i sotëm lidhur me xhamit e Malësisë së Prizrenit. Deri në takimin e radhës, mirupafshim. <të kështë>